kështu duke I stresi kur e filloi karrierën muzikore. Stresi është kthyer shumë pas në kohë. Reperi suksesshëm shqiptar hyri në Instagram për të ndarë me ndjekësit e tij një fotografi të vjetër. Publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por të artë në kuptim, ishte viti 2008 kur rap artisti filloi muzikën dhe këtë vendosi të ndaj madhëruesit e tij. Kur ja nisa në vitin 2008, ka shkruar Stresi që në foto sigurisht duket më I ri, por jo shumë ndryshe nga sot. Sot reperi ka shumë hite të krijuara për gjatë këtyre viteve.